Jemi rikthyer ditën e nesër me në orën 11 mbërri në Shqipëri, sekretari i shtetit Antony Blinken. Ndërkohë duhet cilësuar është vizita e parë në Shqipëri, mbas marrjes së mandatit në vitin 2021. Është zbardhur deri diku agjenda e takimeve, do takoj presidentin e Republikës, Zotin Begaj, për gjithashtu edhe kryeministrin Rama. Ka ende pikpyetje nëse do takoj apo jo kreun e SPAK Dumani, por gjithashtu edhe nëse do takoj edhe faktorët e tjerë të politikës në Shqipëri. Thuhet se do të ketë edhe në nshkrim të disa marrëveshjeve, po deri më tani asgjë nuk është konfirmuar. Për vizitën e Zotit Blinken në Shqipëri, për mesazhet që do të dërgojë kjo vizitë, por jo vetëm, kam kënaqësi që të bashkëpunojmë me Zotin Medlir Mema, gjithashtu edhe Zotin Agim Nezho. Ju përshëndes, faleminderit shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotin Nezho, doja edhe nisnim bashkë, se sigurisht si diplomat. Si e shikon vizitën e Blinken në Shqipëri, cilat janë mesazhet që do të përcjellë sekretari amerikan? Në fakt, vizita e një sekretari shteti, jo vetëm në Shqipëri, por në çdo vend të botës, përbën një lajm të madh për arsye të peshës që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës si lideri i gjithë sistemit botëror liberal që ne jetojmë. Në këtë kuptim, ne do të shikojmë se çfarë do të jenë mesazhet që Zoti Blinken do t'japi nga Shqipëria, por në duam të bisedojmë për arsye se vizita është nesër, që si perceptojnë këto mesazhe. Në radhë parë nga fronti ballkanik, sidomos nga studius, ish ambasador, njerëz në Serbi, mendojnë që Zoti Blinken, përveç se ka evidentuar që Shqipëria është një faktor tepër i ngushtë dhe aleat i Shtetit Bashkuar të Amerikës, nga ana tjetër mendon që Rama mund të jetë një ndërmjetësues në gjithë atë dialog për normalizimin e marrëdhënieve, ku si Vučići ashtu dhe Kurti ka gabimet e tyre. Domethënë, ky është perceptimi që vjen nga bota ballkanike për në Tiranë. Ky perceptim është shumë i çuditshëm. Ky edhe nga vetë propaganda që bën regjimi, është monopolizuar, ashtu si dhe marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sigur i takojnë vetëm një partie, kësaj qeverie dhe klike që është në pushtet, dhe kjo duket më e mirë, po të lexoni edhe artikullin e Andy Bates, që thotë që Shqipëria e pret Blinkenin si një pap. Në fakt, kjo është edhe diferenca që ne duhet kuptojmë për mendimin tim nga demokracia amerikane. Atë që në mënyrë të shkëlqyeshme presidenti Biden e ka thënë, që Amerika është pikërisht ajo frymë, ai fener që duhet na ndriçojë. Domethënë, është shembulli i demokracisë amerikane, e cila duhet të jetë prioritare dhe që gjithë popujt e botës, të kësaj bote demokratike, duhet ta ndjekin nga afër. Unë mendoj që vizita e Zotit Blinken është një vizitë e vështirë. Nuk është vetëm një vizit e thjesht, për arsye se për herë të parë kemi parë që kjo administrat nuk ka patur një impakt të dur në popullin shqiptar. Do më thënë, problematika që ka krijuar me elementë të saktuar, të cilët në mënyrë klienteliste kanë përzgjedhur edhe në mënyrë jo institucionale, se kush duhet jenë partnerët e tyre në Shqipëri, e cila është një nonsens për arsye sepse marrëdhëniet midis Shqipërisë edhe Shtetit Bashkuar të Amerikës janë aq të lidhura sepse është i vetmi popull në botë që e dashuron Shtetit Bashkuar të Amerikës. Nuk ka nevojë për politika preferenciale ose skenare të ndryshëm që aktor grupe interesi shikojnë që të përdorin në zonën e Ballkanit. Në këtë kuptim, duke mos qenë tepër e angazhuar, e vë edhe sekretarin e shtetit në një pozicion për të ruajtur ato ekuilibra dhe atë që në këto momente demokracia shqiptare pret të dëgjoj prej tij. Pse? Për arsye se situata në Shqipëri nuk është një situatë normale. Parlamenti është jo funksional nga tekat e majorancës dhe të një kryeministri i cili nuk ju jep drejtë komisioneve parlamentare për të kërkuar llogaridhënie. Ana e dytë, shteti është i kapur. Dhe si jo vetëm shteti, po gjithë institucionet e tjera të pavarura të cilat bëjnë atë balancin e nevojshëm të institucioneve. Zotin Nezho, pret që të ketë mesazhe për atë që po ndodh në kuvent, me gjithë ato që u that, me protestën e opozitës, me bllokimin
Ose mund të quajmë kështu të majorancës edhe të tjera si këto. Po të kishte një këshilltar të zgjuar, unë mendoj që ky do të ishte ajo që Zoti Blinken duhet edhe populli shqiptar pret. Për arsye se politika aktuale në Shqipëri, sidomos Zoti Rama, e ka politizuar në një mënyrë të tejskajshme, duke sjellë në prag të përplasjeve, domethënë pensioneve civile në Shqipëri. Prandaj një mesazh i mençur sidomos nga partneri ynë kryesor duhet të ishte kryemesazhi në Shqipëri përpara se sa të jepte mesazhe të tjera për situatën gjeopolitike në rajon me shumë të drejtë edhe mesazhe që ai vetë mendon në atë situatën makro që shikon Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe diplomacia amerikane. Por mendoj që kryefjala e mesazheve të sekretarit Blinken duhet ishte çështja e funksionimit të demokracisë në Shqipëri, për arsye sepse edhe alianca me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo luftë e gjatë që ne na pret, po, përpara autokracisë që thot presidenti Biden, që është një grupim tashmë i rrezikshëm që kërkon të rrëzojë gjithë rendin ton ndërkombëtar. Edhe me drejtë, presidenti Biden thonë që lufta e sotshme është demokracia kundër autokracisë. Zotin e Zhop. Doj që zbatimi, duke mbyllur, i departamentit të shtetit ka lënë shumë për të dëshëruar, sidomos në Ballkan, ku pikërisht autokratët e Ballkanit po janë violinat para të një bashkëpunimi amerikan, gjë që është e panevojshme, se unë e kuptoj që Amerika mund të bashkëpunojë edhe me autokratë si në Afrikë, për arsye sepse influencat në rritje të një vendimin e popullit. Kështu ka bërë gjithmonë Amerika apo jo? Nuk po flasim që njef ose ka. Ne themi, shiko, për mua është shumë e rëndësishme, ashtu si dhe për mikun tim që është një njohës i talentuar i situatës botërore dhe geopolitikës, që kam derin të jam sot, por duhet themi një gjë, dy jam i shtetas amerikan. Dhe unë nuk dua të shikoj që kjo Amerikë të tundet për arsye të protagonizmit të aktorëve dhe grupeve interesit. Po, të lutem, si që janë disa aktor në Ballkan që ne i shikojmë edhe në mënyrë pa drejt, edhe në takimet zyrtare që bën edhe Departamenti i Shtetit dhe tjerë me persona si Alex Sorosi. Që pun ka në Ballkan në çdo mbledhje qeverie të vijë Alex Sorosi. Këto janë grupe interesi që jo se nuk kanë një kontribut, po janë të tepërta për arsye se jo domosdoshmërisë, interesat e grupeve interesit përkojnë me interesat e Shtetit Bashkuar të Amerikës. E kuptova. Dhe unë mendoj që kjo është çështja esenciale që Blinkeni ka atë rastin e artë që tregohet i panshëm në Shqipëri, të tregohet vlerat e demokracisë amerikane, të bëjë një ndarje dhe kjo është mesazhi që në Shqipëri do të pritet, sepse unë nuk e pëlqej që edhe Shqipëria sot këtë vizit, për herë të parë në historinë e saj, e shikojnë në Facebook, në shkrimet e gazetarëve autoritarë, të cilët thonë që kjo është më tepër një qok për këtë regjim klientelist që nuk meriton asnjë gjë. Zoti Mema, Zoti Nezho, gjatë fjalës ti, sigurisht që përmendi edhe disa pika shumë të rëndësishme, duhet të ketë një mesazh për atë që po ndodh në parlament, për aksionin opozitar, për hir të demokracisë. Po, a mund dhe a duhet një koment nga ana e Zotit Blinken në kushtet kur këtë aksion opozitar, brenda dhe jashtë parlamentit, po udhëheq dikush i cili është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Se pari me lejonin se mundem t'i kthej komplimentit ambasadorit, kam respekt më të madh për të dhe jam vlastuar këtë javë, sepse të paktën kemi pak të shkëmbime mediatike gjatë javës dhe jam kënaqur duke pasur të diskutime në distancë. Në lidhje me punën me pyetjen tuaj, ndoshta të reflektim pak mbi atë që ambasadori sapo tha, mendoj që gjithçka që sapo u diskutua, zë shumë vënd nëse do të ndodhte në kanale televizive në Shtetet e Bashkuara. Që thot çfarë? Që thot që nëse jemi në procesin e formimit dhe formulimit të politikës së jashtme amerikane, atë debatojmë në skenat amerikane mbi çfarë lloj politike të jashtme Shtetet e Bashkuara do të ndjekin. Edhe gjithë shqetësimet, gjithçka që u sapo u diskutua vetën tua, ka shumë vend atje. Këtu në Shqipëri na vjen
për mirë ose për keq, sekretari i shtetit amerikan, tashmë me një politik të ndarë nga ana tij. Unë për një kohë gjatë, në fakt, edhe kam kritikuar shpeshherë edhe zonjën Yuri Kim, ai në një farë mënyre jo vetëm që nuk e dënoi për një politik të tmerrshme temi ose për një punë jo shumë të mirë të bërë në Shqipëri, që duke qartë që mbante kishte anësi të politike në qëndrimin e saj diplomatik, që për mua ishte e pamundur të jesh diplomatë të bësh ato gjëra që ajo ka bërë, të thuash gjëra që ajo për ka thënë. Për çfarë ke fjalën për shkak? Për çfarë ke fjalën? Flasim në mënyrën se si ajo në fakt ka qenë aktori kryesor për shkatarrimin e opozitës shqiptare. Kam një shkputje. Pra, nëse në fakt zonja, nëse zonja Yuri Kim dëshironte që të kishte një opozitë të gjallë në Shqipëri, nuk bëhet atë që bëri ajo. Nuk kemi kohë sot për të hyrë rënjve dhe rënjes pa diskutime, debate se si opozita shqiptare arriti tut ku arriti, por kur të shkruhet libri mbi shkatërrimin e opozitës shqiptare, ajo do të jetë një prej karakterëve të kryesorë. Kam një shkputje, nuk e dëgjoj, zoti Mema. A, më falni. Unë dëgjohem? Më dëgjoni tani? Unë po. Ju më dëgjoni? Unë dëgjoj mirë. Okej. Po, zoti Mema ju dëgjoj. Po, tashmë ju dëgjoj. Mbjes. Okej, zoti Neshëm. Problemet vogla teknike, të cilat janë nëse të kuptueshme gjatë transmetimit live. Jo, për të rikapituluar gjithçka, pra nëse libri për rënjen e opozitës shqiptare, shkatarrimin e saj, ose shkatarrimi i qëllishëm, po, i opozitës shqiptare do të shkruhet, zonja Kim do të jetë një prej protagonistëve kryesorë të saj për shkak të frymës, dhe ai jo vetëm që nuk e themi e çoi diku tjetër për ta dënuar për veprimet e saj, në fakt ai e ngrit në detyrë. Dhe për më tepër, sinjali kryesor këtu i vizitës së saj, i përfshirjes së saj në Shqipëri, sepse nuk ka nevojë të jetë këtu, ka një ambasador që ose ka përfaqësues për të ambasadën shqiptare, që tashmë njohin shumë mirë partnerin shqiptare, ka sjellë për një sinjal të drejtpërdrejtë. Sinjali është që ne jo vetëm mbështesim punën që ja ka bërë, edhe për të kthyer pyetjet suaj origjinale, që ne jo vetëm që nuk e njohim këto opozitë që ekziston sot dhe përfaqësuar një farë mënyre për mirë apo keq nga zoti Sali Berisha, por në fakt unë e mbështes atë në gjithçka që ajo ka thënë dhe ka bërë. Dhe do ta sjell këtu atë me, për të thënë ju, për të thënë zotit Nesho, për të thënë zotit Mema, që gjithë këshilla që ju po na jepni, na hyn nga një vesh ndaj nga veshë tjetër, sepse fakti është, realiteti është që ne mendin e kemi të ndarë. Prandaj thashë ajo që do zoti Nesho tha shumë e drejtë, por nuk ka vlerë këtu. Pra, sepse zoti Blind nuk ka ardhur për dëgjuar, ai ka ardhur për të komunikuar një politikë të qartë nga ana e tij, e ka ndarë mendje në lidhje me të ardhmen e politikës shqiptare, dhe zoti Berisha nuk është pjesë e saj politike të ardhme për Mbështetjet e Bashkuara, pra kjo është ndarë. Kjo ka kaluar pothuajse një vendetë personale tashmë, sepse dhe zoti Berisha e ka bërë të tillë me të, pra ka sfiduar në Paris, e ka sfiduar në gjykatën ndërkombëtare, edhe nuk ka më kthim mbrapa këtu në këtë marrëdhënie midis kryetarit de facto të opozitës shqiptare dhe zoti Blinken. Kështu që të heqim këtë, mos harxojmë kohë duke diskutuar këto gjëra. Çfarë i ofron Shqipëria Amerikës? I ofron një rëndësi të veçantë gjeostrategjike, jo të stërmadhe, por është e rëndësishme. Falsabiliteti që kemi në rajon apo jo? Që... Si thatë? Falsabiliteti që kemi në rajon. Po jo, sepse këtu është komenti i ambasadorit, as atë së kemi. Sepse cili ka qenë roli i kryeministrit në aspektin e krijimit të stabilitetit. Kemi rritje të korrupsionit, kemi rritje të themi të transferit të drogës, kemi një shqetësim të madh rritje edhe të transportit themi të njerëzve për te kufive. Shqipëria nuk është faktor. Unë mbaj mend para 10 vitesh në diskutimet e mia me përfaqësues ndërkombëtar në Shqipëri, kur filloi flisja për anë BNC në aspektin politikës së brendshme shqiptare, shqetësimi i tyre fillimin dhe mbarimi ka qenë çështja e rrugëve pra transportit të drogës, çështja e kriminalitetit dhe çështja e transportit të trafikut të njerëzve. Dhe shqetësimi im në atë kohë ka qenë, më fal, po ju nuk e lidhni dot çështjen e korrupsionit me trafikun e njerëzve, a nuk e kuptoni që të dyja këto kanë një gjenezë dhe kanë një bazë përbashkët? Për ta ishte pak e vështirë, ndoshta sepse edhe kalibri ndërkombëtarëve që vjen në Shqipëri është i vështirë, pra në sensin që nuk kemi një kalibër shumë të lartë të ndërkombëtarëve në Shqipëri, janë njerëz që janë i njoh, janë njerëz që ndoshta kanë dalë edhe ato bankat e shkollave. Mendoj që kemi plotësisht mjaftueshëm kapacitet shqiptare që nuk i referohesh vetëm ish ambasadorit Yuri Kim apo jo.
Jo, nuk flas për ambasadorë, sepse ambasadorë sigurisht kanë një mandat politik dhe janë pika politike. Unë flas këtu për njerëzit që një farë mënyrë ushqejnë informacionet e ambasadorëve, që bëjnë dhe një farë mënyrë mbledhin inteligjencën në rajon, janë përfaqësues politik, ekonomik, të marrëdhënieve me publikut. Informacionet vjen nga ata, mbledhet në ambasadë amerikane ose ambasadë gjermane, holandeze, italiane. Dhe pastaj ushqehet ambasadori, sepse ambasadori më fani komunikon me Washingtonin, nuk komunikon me shqiptarët. Informacioni që ushqehet ambasadorës vjen nga këto pika atëherë që ka në rajon. Nëse cilësia aty vuan, atëherë vjen keq, por edhe informacioni dhe interpretimi i informacionit në ambasadë vuan pastaj, dhe pastaj kjo vazhdon të përshkallëzohet në departamentin e shtetit diplomatik. Po, zoti Nezhop, u përfol shumë se do të kishte edhe një takim midis Blinken dhe zotit Dumani. Megjithatë, me zbardhjen e agendës, duket se nuk ka më pikë pyetje, do të ketë takim me presidentin edhe me kryeministrin. Ju e shikoni me vend nëse do të kishte një takim midis Blinken dhe Dumanit, a mund ta bëjë sekretari i shtetit diçka të tillë dhe nëse po, çfarë do thoshte kjo për Shqipërinë? Në fakt, kjo do të tregonte kush është prioriteti i diplomacisë amerikane ndaj Shqipërisë, që është çështja e rivendosja se një drejtësie të nevojshme në Shqipëri. Për arsye që drejtësia të mos jetë një instrument i politizuar në dorën e çdo force që vjen në pushtet. Për arsye sepse kështu humbet edhe ajo besueshmëria, por edhe balanca e pushteteve në Shqipëri. Mbajmë në vizitën e saj, zonja sekretaria e shtetit Madeleine Albright, kur erdhi në Shqipëri, e ftuar nga kryeministri Meta, gjatë takimit që bëri, evidentoi më njëherë kush është ministri i brendshëm, ta dua ta njoh, për arsye sepse sa kishte filluar lufta kundër bandave të armatosura në Shqipëri. Dhe më vonë, pas një muaj, i u dha edhe një vizitë zyrtare zotit Poçi, duke treguar që çfarë përkra Shtetet Bashkuara të Amerikës në ato momente dhe si e shikon situatën. Pra, nëse nuk e takon është një shenjë keqe apo jo? Jo, kjo është varet nga ai, se kush janë mesazhet e tij, se kemi diskutuar e tha shumë profesori, domethënë këtu duhet parë dhe sa i informuar është sekretari i shtetit, se duhet jemi edhe pak modest, se Shqipëria për Amerikën është një gjë shumë e vogël për të marrë gjithë interesin e saj. Dhe në shumë raste ndoshta edhe realiteti që ndodh në Shqipëri për një arsye ose tjetër, ose futja e zyrtarëve të disa niveleve për të zhvilluar karrierën e tyre, ku shikojnë grupe interesi që janë shumë aktiv në rajon, deformon atë realitet që është eksaktësisht në Shqipëri. Dhe në vazhdim të kolegu tim, profesorit nderuar, duhet të them që para disa vitve ne shikonim vetë dhe preknim kur një ambasador deklaronte me të madhe që shikonte luftën e madhe që bënte kjo qeveri kundër kanabisit. Këtu ishte mbjell edhe obore të shtëpisë ishte mbjell me kanabisin dhe në çdo takim që bënim neve, edhe në vende në qytete të ndryshme, na thoshin a burat mirë jeni, po ne do votojmë për Edi Ramën edhe Partinë Socialiste, se na kanë bërë me lek, do të çojmë vërtet japim 30% të kanabisit në organet zyrtare, po ne 70% i çojmë fëmijët i edukojmë jashtë shtetit e tjera, dhe kur shikon një përkraje të tillë, është shumë e vështirë që opinioni publik ta mendojë se sa serioz janë këta njerëz. E dyta, ne, të cilët edhe vëzhgojmë edhe jemi ata media e cila bën atë mbrojtjen si pushteti i katërt, kemi parë që pikërisht këta individ, të cilët ruajnë karrierën e tyre, sigurisht janë edhe janë përkrahur për poste të tjera, duke lobuar deri në Senatin Amerikan me 10.000 milion euro bashkë me një grup propozimesh që grupet e interesit bëjnë. Prandaj, dua të them që situata në Shqipëri është e tillë, ndoshta Departamenti i Shtetit për dy drejtime për mendimin tim duhet të jetë më i qartë. Së pari, Rama nuk është një element i cili ka tjetë njeriu i dur që ka përkrajën e shqiptarve për të luajtur atë rol të dur në çështjet
geopolitike të rajonit, ose tjetë përfaqësuesit tyre. Pse? Se në Kosovë është një element i papranuar. Dhe mënyra se si ka punuar ky, për një kohë gjatë në projekte të cilat fshehurazi kanë shprehur interesat dhe influencat e rusëve dhe sërbëve, sigurisht që ka kompromentuar figurën e tij. Dhe këmbgulja që bën në shumë raste politika amerikane për t'i marrë si agent të ndryshimit, si Vučićin, ashtu dhe Ramën, janë të tej kaluara dhe ndoshta tani duhet parë diçka më me shumë realizëm. Dhe këtu është kritika ime ndaj Departamentit Shtetit në nivelin e vogël, sigurisht që nuk duhet bes të përkraj individ të caktuar, por institucionet, dhe ky është një problematik shumë e madhe, për arsye sepse duke patur që ka përkraje për figurat veçanta, si është rasti zoti Trama, por në rolin është kryeministri i vendit, zoti Nezo. Jo, është. Mund tjetë, po është çështja është që figurat të tilla bëhen në shumë raste nuk janë të paparashikueshme. Dhe ne kemi parë shumë lëvizje, edhe në kohë. Mbështetje ka pasur edhe për ish kryeministrin Berisha, po. Tani duket se ka ndryshuar rrethanat. Jo, ajo. Pra duket se Shtetet e Bashkuara gjithmonë ka njohur atë që ka votuar sovrani. Si profesori dhe unë po themi një gjë, që politika e Amerikës është politikë për gjithë botën. E para, e dyta, kjo politikë për të qenë efikase dhe për të marrë këtë rol leadershipi, sigurisht shikon përpara dhe është në shumë raste pragmatiste. Por duke u influencuar këtë, dua të them, nga grupet caktuara interesi, në shumë raste ajo nuk ka nevojë që të mbështesë individ. Prandaj po them unë, sepse këtu duket që këtu është një figurë preferenciale, po kjo figurë, siç është Ramës, ka personalizuar gjithë politikën. Nesër në qofë se Ramës i prishet ose kritikon që ti je një udhëheqës i korruptuar, ti po abuzon me pronat e shtetit, a i thot mirë, faleminderit shumë se unë do vetet e Erdogani, sa i më mbron edhe ju keni interesa me të. Nuk bëhet kjo politikë, prandaj po themi duhet tjenë, Amerikanët duhet të hapin sytë, që këtu po të i kalojnë disa realitete, dhe realiteti kryesor është rivendosja e shtetit drejtës dhe demokracisë në Shqipëri. Kjo është një thirrje. E kuptova. Zoti Mema, pret mesazhe të Blinken ditën e nesërme të forta për Shqipërinë. Jo, mendoj që mesazhet tashmë janë dhënë. Së pari është mesazhi tash përfshirë zëra i skim, unë mendoj që ka të bëjë me çështjen e drejtësisë, është mesazhi të vazhdojmë në këtë drejtim. Ka një takim të rinj, pra çështjen e teknologjisë, mendoj që është edhe një prej temi marrëveshjeve të shpirtmoset, fitet të paktën, ka të bëjë me lidhje me sigurinë kibernetike. Lexova disa komente në fakt të përfaqësuesve të qeverisë shqiptare në këtë drejtim, të atyre që kanë përgjegjësi për të rritur sigurinë kibernetike, dhe kur fillojnë të thonë dëgjoj se do sulmohemi, më vjen të qesh dhe pastaj të qaj, sepse fakti është që kemi vite që sulmohemi, dhe fillojnë të thonë që do harxojm shumë lek, ndërkohë që janë harxuar miliona investime pra në lek euro ose dollar. Të gjitha këto më shqetësojnë. Unë kam përmendur më parë, ndoshta një deklaratë fort, ja vlen që të bësh deklaratë sërish, dhe them këtu përsëri. Unë mendoj që dikush duhet të shkojë në burg. Dikush nga zyrat e temi sigurisë kibernetike të shehë shqiptar, duhet, në mos temi burg, dhe temi të vijë përpara një procesi gjyqësor. Sepse kemi të bëjmë një shkatarrim të gjithë strukturave shtetërore në momentin që ti nuk ke mundësinë për të mbrojtur veten tënde. Kjo dy mesazhe kryesore që janë paktën për ne të drejtë për drejta, se tia pas janë ndërkombëtare, për ne është çështja e drejtësisë e para dhe e dyta është çështja e sigurisë kibernetike, sepse edhe si anëtar i NATO-s, Aleatës së Bashkuara, nuk mund të kemi ndërveprim me forcat ushtarake të NATO-s, nëse ne nuk mund të ruajmë dot mbrojtësinë, nëse jemi zinxhiri, jemi halka me dobët e zinxhirit. Atëherë ndërkombëtarët, Irani, Rusia ose Kina ose Korea e Veriut, thjesht ndërhyjnë këtu dhe pastaj nga këtu mund të ndërhyjnë në të gjithë halkët e tjera të NATO-s dhe pastaj krijojnë probleme të mëdha në aspektin e sigurisë të aleancës. Po. Kanë dy mesazhet kryesore për Shqipërinë. Pastaj është mesazhi ndër shqetësimi kryesor për zotin Blinken, nuk janë asnjëra as tjetra, që të jemi të qartë. Kemi folur sot shumë për politikën e brendshme shqiptare. Nuk janë asnjëra as tjetra. Qëllimi kryesor për të është çështja e Kosovës dhe Serbisë, sepse është influenca ruse në rajon, dhe e dyta është ajo që po ndodh në lidhjen e mesme, sepse më atë po merret çështja e Izraelit dhe Gazës,
rreziku nga Irani dhe pastaj e treta është çështja e Azis, por që nuk na prek ne për momentin, të paktën nuk na prek. Këto janë shqetësime kryesore të tij dhe ky është qëllimi kryesor, është për siguruar aleancën, për siguruar që në aspektin temi e disa vendimeve Shqipëria do të vazhdojë të qëndrojë mesht e bashkuara. Tu nuk ka dyshim dhe tu jam fakt me ju në këtë që përmendëm më parë, mos personalizimi i marrëdhënies së bashkuara me profesorët shqiptar. Ai ka ardhur këtu për të takuar profesorët shqiptar, jam plotësisht dakord për këtë. Rreziku është sigurisht sepse nëse këta profesorë shqiptar kanë dobësitë e tyre që kanë, atëherë transmetimi i mesazhit është problematik. Ky është problem për ne, nuk është problem për ta. Po. Dhe kjo është më bëhet tjetër, është diskutim tjetër, por ai vjen kur flet për aleancën temi transatlantike, ai flet me kryetarin e shtetit, flet me presidentin, me kryeministrin dhe bën marrëveshjet për të përcaktuar me këtë, i duhet stabiliteti. Ajo që zoti Nesh edhe ne po edhe unë po themi është që nuk mund të ketë stabilitet për sa kohë që mbështet këto lloj individësh. Po kjo është diskutim tjetër, është pak më i gjatë dhe për shqiptarët këtu. Po, zoti Mema, meqense jemi këtu, tani amerikanët mbështesin kryeministrin Rama se ka mbështetjen e Turqisë edhe Erdoganit, apo sepse Shqipëria në tërsi është, le themi, një nga shtetet në Ballkanin Perëndimor që garanton stabilitet. Për t'ju pyetur më pas edhe për Kosovën, se e preku pak zoti Nezho, nëse pranohet ndërmjetësimi i zotit Rama apo nuk pranohet, pavarësisht se duan apo jo amerikanët. Po, lutem një përgjigje në lidhje me këtë. Pyetja në fakt, një pyetje mendoj, pyetja më e rëndësishme e kësaj mbrëmje. në lidhje me rëndësinë dhe stabilitetin, atëherë Shqipëria është një hallkë e rëndësishme në sigurinë transatlantike. A e ofron Shqipëria atë stabilitet sot? Un kam pikëpyetjet e mia në lidhje me këtë, dhe mendoj që kjo është një prej gjërave, se mos në, po flasim e heqim politikën e brendshme, okay? Flasim thjesht në aspektin e gjeostrategjik. Mendoj që Shqipëria ka probleme të mëdha në aspektin e sigurimit të kufive të saj. Përmendat ju çështën e kartelëve të drogës, rënve trafiku e njerëzve. Së dyti, e ka të pamundur të siguroj sigurinë kibernetike, pra rritjen digital. Dhe në këtë mënyrë rrezikon rritjen digital të gjithë aleancës transatlantike, ose të paktën e ngadalëson atë proces, sepse duke mos qenë efikas në mbrojtjen e saj, atëherë duhet të eliminohet nga zinxhiri i përgjithshëm, edhe kjo pastaj krijon problematika në mënyrën e interoperability, ndërveprimit. Atëherë nuk garanton stabilitet. Është versioni mbështetjes së Erdogan apo keni një këndvështrim tjetër? Jo, këtë po thoja pak më parë, pra është një hallkë e rëndësishme e aleancës, por që në fakt, de facto, nuk po e ofron atë, sepse edhe në aspektin e pyetjes së faktorës shqiptar në rajon, ka krijuar më shumë problematika, ndonse, dhe këtu dhe t'jemi qarë gjithashtu, sepse e kritikëm shpeshe Ramën, Rama është munduar të qoj ujin aty si pas ndërkëmtarve, sa her që ka ndërhyrë për qëshën e Kosovës, por mënyra e ndërhyrjes, ndosha është dhe vetë personi, por edhe koha në cilin ka ndërhyrë, gjithmonë ka shkaktuar probleme. Pra edhe kur mundohet t'i bëj mirë, edhe ta përforcoj, t'i bëj jehon mesazhet ndërkombëtarëve si Bashkimit Evropian ose amerikanëve, e bën në kohën, në mënyrën dhe ndoshta është personin e duhur, e gabuar. E lidhe me karakterin. Edhe për këtë arsye krijon mungesë stabiliteti. Qëllimi ka qenë i mirë apo jo? Pikërisht. Po pyetja është, nëse qëllimi është i mirë, po, dhe rezultatet janë jo pozitive, atëherë ku qëndron problemi? Nëse është mesazhi i duhur, pra mesazhi po i bën jehon, është ai që duhet bërë jehon, dhe qëllimi është i duhuri, por koha dhe mënyra janë të gabuara, këto të dyja të fundit vendosen nga individi, atëherë ku qëndron problemi? Qëndron problemi me Amerikën, me Bashkimin Evropian, apo me individin që po bën dhe ka vënë vetes rolin e mesazherit? Mendoj që përgjigja është e qartë, pak të në analizën që unë bëra. Po, zoti Nezho, mund tjetë edhe... Tek, zoti, tek po, pa tjetë, mund tjetë vetëm përshtuar diçka, mund tjetë edhe marrëdhënia midis Ramos edhe Kurtit, cila në një farë mënyrë ndërlikon gjërat. Mos të harrojmë që në qershor të vitit kaluar, kur Rama ndërhyri, një fundit më ambasador, kur Rama ndërhyri, nuk ishte vetëm Kurti që reagoj, timit qartë, reaguan shqiptarët në të gjithë Shqiprinë, reaguan shqiptarët në gjithë Shqiptarinë, pra reaguan shqiptarët në Shqipëri, shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë dhe shqiptarët e diasporës. Që të gjithë, pra nuk është çështje e Rama Kurti, mos e personalizojmë as të. Jo, për ta qartësuar, doja mendimin tënd lidhje me problemet e Ramës në Kosovë, nuk janë problem Ram Kurti, sepse nëse dëgjon Kurti me kujdes, edhe ai është kujdesshëm dhe her pas here thotë, "Okay, kalojmë këtë." Të dyja palët. Problemet e Ramës janë Ram Kosovë, sepse nuk e kupton çështjen e Kosovës,
nuk kupton se si të menaxhoj dhe nuk di të bëj politikë të jashtme. Kaq. Zoti Nezho, po, për ta përmbyllur. Ma e thon që bën një analist të shkëlqyer, unë duhet të them një gjë. Që në fakt Rama ka qenë pjestari lojës së madhe që u bë në Ballkan për një farë kohë, e cila kishte një projekt Ballkani hapur në bazë, jo vetëm Ballkani hapur, më përpara që vinte që stabiliteti i Ballkanit do të afrohej pikërisht nga dy kombet më të mëdha ballkanike, që ishte Shqipëria me Serbinë. Dhe në këtë kuptim serbët filluan duke parë edhe nga ajo mos eksperienca që në shumë raste nuk vjen në vetvetiu, se duhet jemi realist, është një piktor i talentuar, mund të thotë dikush, një njeri që ka qenë në një kryetar bashkie, po jo politikan në këtë. Dhe serbët e futën në disa skenar të rrezikshme, si ishte ndarja e kufive, që donte çonte në një arkitektur që dhe rusët e kërkonin të ndryshimeve të mëdha gjeopolitike, krijimit të shteteve të mëdha në Ballkan, ku përfshi edhe Shqipëria e Madhe, dhe Ramës ju ofrua që ti do mbash pushtetin, duke sakrifikuar Kosovën dhe t'i japim diçka, një situatë win-win këtyre nacionalizmeve të rinj serb për të sjellë atë paqen edhe harmoninë ballkanike. Dhe për fat keq ky skenar u mbështet nga të gjitha demokracitë, ndoshta me pak rezerva, ndoshta me pak sugjerime që vendet janë të barabarta kur i thoshin Kosovës. Dhe Rama vazhdoi këtë rrymë, e cila i siguronte pushtet të pak kufizuar si Vučićit edhe Ramës. Dhe pengi kësaj gjëje, Rama vazhdoi si me Ballkanin e hapur, me aventurë të cilat me drejt tha profesori nderuar që krijuan një reagim barkomtar, jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, por edhe në diasporë, sepse filloi u fut në retorikën e nacionalizmit serb. Teritori i Veriut Kosovës një no man's land, tokë askuj. Domethënë kur disa ditë përpara e thoshte Vučići këtë, e kërkonte Vučići K4-in, ashtu siç kërkon sot 1244-ën, sepse ai pret një skenar kur të rikthehen forcat nacionaliste në botë dhe të bëjë një pazar më të madh dhe këtë në Kombet e Bashkuara, po si mund ta bëj? Duke aktivizuar rezolutën 1244 dhe dy pilarët e saj kryesorë që janë K4-i është edhe UNMIK-u. Pandaj insistojnë ata dhe pandaj e kthejnë. Dhe në këtë kuptim Rama nuk ishte e jaftë, duke u vetë kënaqur me rolin që mund t'i sillte dhe të mbetej në historinë e Shqipërisë, se duhet bëjmë një parantesë këtu, ai e gëzon, domethënë e frymëzon kjo që është dikush tepër i veçantë, duhet ta themi. Kjo nuk është në çdo rast e keqe, por ka edhe individ që ky besim i çon edhe në rregullim, po. Ta shikojmë te ne nuk ka arritur akoma tani. Dhe në këtë kuptim duhet të them që e kanë përfunduar atë misionin e tyre. Rama nuk është një as me paterica që të vinë edhe t'ja japin edhe amerikanët, edhe njerëz të tjerë të cilët duan të bëjnë disa skenare të tjerë për stabilitetin, janë jo realiste. Edhe për këtë unë mendoj pse, për arsye sepse po krijohet një grupim autokratik i cili në fundit është yes-man me perëndimin, i thot po perspektiva e tyre është ta kthej Ballkanin në një hub të ndërthurjes së influencave të gjithë fuqive të tjera botërore, dhe këtu do të jemi, po të shikosh me kujdes Vučićin, dhe ashtu siç bashkëpunonte me Ramën dhe vazhdojnë atë Ballkanin e hapur, është teoria e riktimit. Duket se nuk bashkëpunojnë më. Të Titos, jo, vendet e paangazhuara, ku edhe grupet e interesit të shfrytëzojnë nga ana financiare, kur të gjithë aktorët grabitqar, jo europian, si Rusia, Kina, po pse jo edhe Rusia, edhe Turqia që kërkon interesa në Ballkan dhe për një ndarje të re gjeopolitike të Ballkanit, janë shumë aktiv. Prandaj unë mendoj që është mirë sot në botë, dhe më duket këtë ka filluar ta kuptojë Gjermania më mirë, edhe po e shikon këtë edhe në përkrahjen indirekte që i jep edhe Kurtit, për ndryshuar skemën. Është e nevojshme që
politika botërore ndryshoi skemën në Shqipëri dhe protagonistët e saj, aq më tepër kur opinioni publik për arsye të mos funksionimit demokracisë i shikon edhe si element të papërshtatshëm. Sot ne jo, sot më ka kënaqësi shumë e madhe bashkë me ju. Gjithmonë, faleminderit. Ju uroj mbrëmje të qetë. Faleminderit.